A kemi ne nga këta levat e krimit në parlament, kush janë? Ata që kanë dhënë ndërnime politike, prokuror, gjykatës, hetus, operativa, sigurimi. A kemi në administratën e lartë nga këta njerëz? Pastaj dalim, a kemi bashkëpunëtor? Është për të keq që mas 30 vjeç ne merremi me këto probleme. Ajo që... Kur kemi dje me vajza të reja, sa të dush, të shkollu mrena dhe jashtë, i s'ka nevoj me ba verifikime fare. Qartë. Kjo pa diskutim, po flasim për ata njerëz të cilët tani është tronditse që pas 30 vjetësh në rast se ne kemi prap 30 veta në parlament, të cilët kanë një histori të kaluar. Sot në demokraci mund të them edhe unë që në parlament janë 100. Nuk të dënon njëri. Ka 100 bashkëpunëtorë. Po ka institucione zyrtare të krijuara nga ky shtet që japin përgjigje për verifikimet. Patjetër, jeni juve. Pra, jeni ju, patjetër. Por mund dalish ti. Më bëri përshtypje. Ky parlament ka 30. Çiko, problemi është që mund shmendni ti mund. Problemi është nga ke këtë bërë. Zonja Sule e tha që parë që pati një kërkesë nga Gazeta Minerva, e cila kërkoi të dinin se sa ishin në parlamentin e kaluar. Dhe un po them, këtu nuk është çështja që ne të dim sa do kemi në këtë parlament. Do kemi 30, do kemi 10, do kemi 2 apo do kemi 5. Problemi është ne të dim kush janë këta 5. Në mënyrë që ata të dalin nga jeta publike. Po nuk e ditëm kush janë këta 5, ne do i kemi pavarësisht dhe pastaj do bëhet kjo loja që të gjithë mund t'i shajnë të gjithë, ti ke qenë bashkëpunëtor, ti ke qenë bashkëpunëtore kështu me radhë. Dhe loja bëhet pikërisht në këtë mjegun. Kjo është e vërtetë. Duhet të kemi privimin me ligj, pra, që mos të kemi privimin me ligj. Ka defektet e ligji ka defektet e veta. Un sigurisht e kam mbështet këtë ligj sepse në fund fundit e heq atë rrenë e zezë që ka 30 vjet që sillet mbi qiellin shqiptar. Çështja e dosjeve. Po ka defektin e vet. Është ky defekt që e diskutuam. Ne jemi institucion informues. Ne nuk mund të detyrojmë kryetarët e partive që na bini listat. E të bajmë verifikimet e duhura. Deri tash kanë pru 2-3 parti që s'kan qenë në parlament.